11 shqiptar dhe 5 italian janë arrestuar nga antimafia e barit për trafik heroine. Nga operacioni quajtur Vrima janë vendosur në arrest me burg 70 shqiptar Vilson Prifti, Lazar Veshi, Pollum Peposhi, Eduard dhe Leonard Halilaj të lindur në Kukës. Shqiptar të tjerë në arrest shtëpie janë Afordita Murizi, e mbiqyuetur Drita, Ylli dhe Fatmir Doka të lindur në Peqin, Taulant Hodaj, i mbiqyuetur Tani, lindur në Fier, Selim Priska i datëlindjes 82 dhe më i riu i grupit Dritan Zaganjori i datëlindjes 92. Trafikantët shqiptar akuzohen se sillen në Itali heroin të nivelit shumë të pastër dhe e shpërndanin më pas në provincet e Barit dhe Monte Katinit. Ani Report sjell pamje të operacionit në zonën e Altamuras, gjatë të cilit u zbuluar një laborator në të cilin sapo ishin prerë dhe përgatitur në pako për 23 miligramësh, 13.5 kg heroin me vlerë rreth 1 milion euro. Në laborator është arrestuar në flagrancë një shtetës shqiptar i cili po përpiqej të ngarkonte pakot të heroinës në makinën e tij. Laboratori janë sekuestruar edhe pajisjet e tjera prerëse, centrifugat si dhe përzierës. Hetimet që kanë zgjatur rreth një vit kanë nisur pas përpjekjes së një grupi trafikantësh shqiptar me rënjë të mirë stabilizuar në Itali për të kaluar sasi të mëdha heroine në vendin fqinj nga Shqipëria. Nga hetimet e para rezultoi se droga kaloi në Itali e fshehu në automjetet që vinin nga Shqipëria. Nëpërmjet përgjimeve telefonike, hetues italian arrinë të bëjnë një lidhje mes ndërmjetësve dhe shpëndarësve. Ndër të arrestuarit, spikat shtetasi italian Marco Musera, cili është pjesë e grupit Parisi, i mirënjohur në zonën e Barit.